Ne kemi rikthyer tashmë në studio, kam të ftuar zotin Katriot Islami, deputet i Partisë Demokratike, por edhe ish ministër i punëve të jashtme të Shqipërisë. Përshëndetje, zoti Islami. Përshëndetje, mirë se vini. Ndër të tjera jeni edhe një frankofon, keni studiuar në Francë, mos gabohem, e njihni mirë këtë vend. E pyetja që bëjmë të gjithë në këtë moment është përse Franca? Në përgjithësi, zgjidhen si objektive vende që janë simboli i lirisë, i demokracisë, sepse duke u konditur simboli i demokracisë duhet të trondisin psikologjikisht njerëzit të mos kenë më besim te këto lloj vlerash e para. E dyta, zgjidhet një qytet i madh siç është Parisi që dimensioni mediatik sa më i konsiderueshëm. Dhe natyrisht zgjidhen edhe shtete që kanë një demokraci dhe mbrojtje të drejtat e njerëzit sa më të madhe ku dhe po lexoja shparë që nuk është se s'ka pasur informacione dhe indicie për ngjarjen, bile ka pasur indicie që do ndodhi pikërisht këto tre elementë. Dhe kush ishin tre elementet? Marja Peng, siç ishte në atë diskon në sallën e koncerteve, me fjalë, kamikaze dhe një ambient i madh siç është stadiumi. Dhe të ndodhura të tre grupet njëkohësisht është e pamundur që të parandalohet. Aq më tepër që këta veprojnë me shpejtësi, në përgjithësi përgatitjet janë jashtë vendit, por në bashkëpunim me njerëz brenda vendit e njohin shumë mirë situatën, qoftë nëpërmjet marrjes informacioneve nga brenda, qoftë përdorimit të internetit, bëjnë programime të vendeve duke patur parasysh tani të gjithë mundësitë që jep interneti, pra ka një saktësi djallëzore le të themi në përgatitjen dhe në zbatimin dhe ka dhe një vendosmëri mjaft madhe për të kryer me sukses gjithçka që është programuar dhe janë totalisht paparashikueshëm. Pra, nëse indicie ka, është e pamundur të parandalohet. Ishte një debat që po bëhej në një nga televizionet franceze dhe ishin ekspertë të shërbimeve inteligjente dhe ekspertë të luftës kundër terrorizmit dhe pikërisht këtë po thonin që të gjitha indiciet ishin, ekzistonin, por ishte pamundur që ajo të parandalohej. Kështu në këtë kuptim prandaj dhe zgjidhet Parisi ose një vend tjetër i rëndësishëm ku dimensioni dhe mesazhi që jepet është sa më i madh. Ka shumë kombësi, ka lëvizje të jashtëzakonshme, ka turizëm të jashtëzakonshëm. Po është vend ku ka një media që përhapet, është një vend i madh ku për shembull është bërë në një ndeshje Francë-Gjermani jepet mesazhi, domethënë dy shteteve lokomotiv të Bashkimit Evropian. Jepet në një vend ku jepet një spektakël i një grupi amerikan ku ka shumë studentë dhe në një lagje që ka shumë njerëz dhe gjithë kjo bëhet qëllimisht në Paris dhe një nga arsyet është psikologjikisht si thua ti heqi shpresën njerëzve që ky sistemi i vlerave që është demokracia nuk funksionon përballë është një lloj sfide. Një sfide ndaj perëndimit. Megjithatë, në analizat që kemi dëgjuar për gjatë këtyre kohëve që pas ndodhjeve në Charlie Hebdo, që kanë vijuar edhe në 24 orëshin e fundit, Franca goditet për shkak të sulmeve që kanë ndërmarrë kundër xhihadistëve në Siri, që duket se ushtria franceze ka pasur një aktivitet shumë të madh, por nuk është vetëm Franca që ka këtë aktivitet në këtë koalicion të madh ndërkombëtar. Ka edhe shtete të tjera që janë po kaq aktive. Sa ka ndikuar kjo? Dhe pse pikësynimi mbetet gjithmonë Franca, kur kemi parasysh Gjermaninë, Britaninë e Madhe, Amerikën, që është në krye të këtij koalicioni, pse jo edhe Rusinë, që ka nisur së fundmi sulmet, madje më agresive? Është gjetur Franca natyrisht, sepse Franca përsa i përket sulmeve ndaj në Siri ka qenë një nga kryesoret dhe ka udhëhequr, bile ka presidenti francez ka si thua është deklaruar që do të jetë në ballë të kësaj lufte, por nuk është kjo arsyeja kryesore. Franca ka dhe një element tjetër që krijon një farë debati, nuk është se të them lidhet me këtë gjë, që është një vend që ka shumë qytetarë që vinë nga vendet e Afrikës së Veriut, që janë besimtarë muslimanë, nuk them që kjo ngjarje lidhet me këtë gjë, por që krijon një farë mjedisi ku sulmi që ndodh krijon efektet e veta. Pastaj Franca është një nga vendet mjaft vendosur për sa i përket vlerave të lirisë, siç ishte rasti i Charlie Hebdos, pra duan të japin një mesazh tjetër që ishin i dorë nga këto vlera, sepse këto vlera domethënë do të sulmohen ashpër, për më tepër që terrorizmi tani është bërë një fenomen kapilar që është vështirë të parandalohet ose të ndalohet, ndërkohë që
gjithë e dinë se si mund të ndodhi. Praktikisht një pyetje tjetër që shtrojnë ato që po lexoja në median franceze ishte që a do ketë apo jo më prapë sulme terroriste. Ka ndryshim të madh se po. Jo, domethënë përgjigjja ishte është e sigurt që do ketë, problemi është kur, ku dhe nga cilët do realizohet, sepse shteti islamik që dikur, domethënë, si thosh këto lloj operacionesh që merret ke Al-Qaeda apo grupe të tjera xhihadiste, është i përbërë nga, si thua, militant nga 83 vendet botës, madje në shumë raste ka njerëz që janë të konvertuar që s'kan lidhje me fenë muslimane, pra njerëz që janë vendosur për të rekrutuar. Të rekrutuar. Dhe pjesa e rekrutimit has në debat i jashtëzakonshëm po nuk janë të rekrutuar me, domethënë si thua, janë në një farë mënyre të indoktrinuar. Pjesa e rekrutimit ka ngrënë debat i jashtëzakonshëm ditën e sotme në mediat ndërkombëtare. Po thoshte njëri nga këta ekspertët e mëdhej të antiterrorizmit, po thoshte që është për të habitur vajza që janë nga familje, domethënë klasike franceze, që s'kan asnjë lidhje me fenë muslimane, që janë të konvertuara, domethënë për të bërë militante të shtetit të ISIS-it, të shtetit islamik me fjalë. Dhe është një rekrutim që po shfrytëzohet në mënyrë masive përmes internetit. Dhe këtu ngrihet një tjetër pikë pyetje. Rekrutim përmes internetit është ndoshta mënyra më identifikueshme nga ana e shërbimeve të inteligjencës. Megjithatë, identifikimi mbetet shumë minimal. Mirë pra, domethënë edhe një herë tjetër, duhet kemi parasysh që demokracia ka një element shumë të rëndësishëm, mbrojtja e drejtave të njeriut, dhe vendoset në balancë. Po pra, këto kushte duhet vazhdojmë të jemi kaq demokratik, dhe s'flasim për ne shqiptarët, po flasim për botën perëndimore në përgjithësi. Pra, perëndimi, po të kemi parasysh dhe 11 shtatorin ka vendosur në një balancë të re nevojën për siguri, pra masat e rrepta të sigurisë, me mbrojtjen e drejtave të njeriut, pra i ka vendosur në një plan tjetër. Dhe një nga arsyet që ndodhi 11 shtatori ishte që, si thua, i kishin dhënë më shumë hapësirë, liri dhe prioritet drejtave të njeriut, dhe ata gjenë të çarat pikërisht aty ku janë të drejtat e njeriut, aq më tepër që bëhet fjalë për një drejtësi të pambarur dhe një shtet ligjor, kur vjen puna për të arrestuar të jetin, duhet të jenë faktet dhe provat të tilla që ti nuk mund të lëvizësh. Prandaj në këtë kuptim ata mund të kenë indicie, mund të kenë informacione inteligjence, por për të kthyer indicie dhe informacione inteligjence në prova ligjore, kërkon punë dhe shpeshherë pikërisht në këtë lloj hapësirën midis provimit të indicieve dhe për të kthyer në prova ligjore, ata kryen veprimin dhe kjo e bën shumë të vështirë pikërisht parandalimin apo shpeshherë dhe ndalimin e pasojave që kanë ngjarje të tilla terroriste. Sa mund hyhet në psikikën, në psikozën e terrorizmit në tërësi, zoti Islami, po të kemi parasysh sepse hakmarrjen e kanë me qeverit perëndimore, kërcënimet i kanë ndaj qeverive perëndimore, por sulmojnë popullin, dhe nuk është rasti i parë. Nuk kemi parë deri më tani tentativë, përveç rastit Pentagonit në ngjarjet e 11 shtatorit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk kemi parë tentativë të goditjen seli qeveritare apo parlamente. Kemi parë më tepër masakra në popull, në qytetar të komsive të ndryshme që nuk kanë asnjë lloj lidhje me politikën apo me vendimarrjen. Ka dy element pyetja juaj. Pjesa parë ka të bëjë me faktin sa racionale janë për të analizuar ose sa të mundshme janë për të analizuar në mënyrë racionale. Përgjithsisht këto lloj veprimesh janë të paparashikueshme nga racionaliteti, le të themi, vendeve demokratike apo i mekanizmave siç janë shërbimet inteligjente, shërbimet e analizës dhe shumë rrallë, pra nuk është e lehtë të parashikohen, ndonse me modelet që janë krijuar me fjalë kanë arritur të klasifikojnë veprimet e ndryshme të tyre. E dyta, përse nuk godasin qeveritarët, po godasin. Edhe një tjetër, ata synojnë që nëpërmjet zemrimit popullor të nxisin njerëzit të mos besojnë më tek vlerat e lirisë, tek vlerat e demokracisë. Është terrorizmi inteligjent atëherë, nuk mund t'i marrim kaq, nuk mund të merret kaq lehtë. Absolutisht, domethënë, edhe në po përsëris pak a shumë se unë nuk jam ekspert as i psikologjisë as i terrorizmit, po përsëris një debat që më surprizoi, po thoshte që ka një inteligjencë djallëzore, ka një inteligjencë djallëzore irracionale, pra tre element të vendosura bashkë, edhe inteligjencë, edhe djallëzore, edhe irracionale, pra të paparashikueshëm, veprime që edhe shpesh edhe një vendosmëri të tillë që
mendja njerëzore nuk e parashikon. Nuk ta rrok dot. Mjafton të marrim rastin e kamikazëve që mbeten arma më e fuqishme dhe më e paparashikueshme. Dhe për më tepër kamikazët. Të bindësh njerëz të vetvriten. Dhe për më tepër kamikazët që i kryen dhe shpeshherë personazhe të konvertuar, se mund të mendoja që një që i kanë shplar trurin nga feja me fjalë, po personazh i konvertuar që është gati të bëj kamikazin, do të thonë në një situatë të pa imagjinueshme. Kështu që praktikisht është një luftë mjaft e vështirë, pra nuk ka asnjë lloj elementi klasik apo konvencional, pra dhe prandaj si thua e vetmja mënyrë për ta përballuar, nuk e di për ta parandaluar apo për ta shmangur, e vetmja mënyrë është bashkëpunimi sa më i madh i vendeve ndryshme, sepse shpeshherë ata shfrytëzojnë qoftë hapësirat e mos bashkëpunimit të brendshëm një shteti, hapësirat e mungesës bashkëpunimit në nivel europian, apo në një nivel më të gjerë global, apo si thua interesat e ndryshme që kanë shtetet ndryshme. Ka pasur një debat tjetër sot në Vjenë, në ndërtimin e Ban Ki-moon, po ku janë ulur në një tavolinë sekretari amerikan i shtetit John Kerry dhe ministri i jashtëm rus Lavrov, dhe janë munduar duke i vendosur prioritet luftën kundër terrorizmit, të gjejnë një zgjidhje politike të tranzicionit në Siri, dhe mbasi kanë rënë dakord për një farë procedure, kanë mbetur pa u zgjidhur dy çështje. Cili do të jetë roli dhe statusi i Bashar al-Assadit, do më thonë do jetë ai pjesë e zgjidhjes dhe do më thonë në të ardhmen, ndërkohë që Amerika ngul këmbë që ai nuk mund të jetë pjesë e zgjidhjes, Rusia dhe disa vende të tjera. Sepse është një konflikt që nisi prej teje normalisht në Siri. Dhe qëndrimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës është i qartë, i vendosur dhe parimor ndaj Bashar al-Assadit, ndërkohë që Rusia dhe vendet të tjera mendojnë që kjo është çështje që duhet lënë dorën e popullit, duhet ta zgjidhin ata. Dhe e dyta është sa mund të jap zgjidhje një popull i cili ka 5 vite që terrorizohet? Sepse kjo është pjesa. Dhe një pyetje tjetër, zoti Islami, sepse duket se dy vende, dy superfuqit, le të themi vendimtare në gjithë të janë Rusia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Që shpeshherë ata shfrytëzojnë dhe hapësirat e divergjencave apo kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusinë të dy të vendosur për të ndërhyrë në Siri, të dy kanë ndërhyrë në Siri, por me një hendek shumë të madh mes tyre, me një mosmarrëveshje shumë të madhe mes tyre. Dy janë mosmarrëveshjet kryesore, qëndrimi ndaj Bashar al-Assadit, pra Rusia ka qëndrim tjetër dhe Amerika ka qëndrim tjetër, dhe e dyta është cili nga grupet, përveç Al-Qaedes dhe ISIS-it, do konsiderohet terrorist. Që duhet të theksojmë që janë aleancë në momentet që flasim. Pra që janë në një aleancë për të gjetur për të luftuar terrorizmin, dhe në një aleancë për të gjetur një tranzicion të Sirisë, një tranzicion politik të Sirisë. Mendojnë që brenda 18 muajve, domethënë atje të zhvillohen zgjedhjet, brenda 6 muajve të ndërtohet një kushtetutë e re, por kanë ngelur pa zgjitur pikërisht këto divergjenca të mëdha që kanë me njëri tjetrin. Çfarë do bëhet, cili do të jetë statusi i Bashar al-Assadit, dhe e dyta, le ta themi çik më troç, a do konsiderohet terrorist grupi i rebelëve të opozitës anti-Assad, ndërkohë që Rusia dhe mbështeten nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që Rusia e konsideron grup terrorist, të njëjtë bashkë me ISIS-in dhe me Al-Qaeden. Kështu që, domethënë, kanë mbetur edhe këto dy, por ata mendojnë që nëse do bijem dakord, pra do kemi një agent përbashkët, një front përbashkët luftë kundër terrorizmit, le të bëjmë dhe një tranzicion politik në Siri, por me këto dy divergjenca që janë tashmë të dikurshme, por që kanë dalë dhe në mbledhjen e Vjenës që është zhvilluar pikërisht sot. Ka vend në gjithë situatë të krijuar të ngrihet dyshimi për aftësinë e perëndimit për të sheshuar konfliktin në Siri, dhe pse jo për të neutralizuar të ashtu quajturin shtet islamik, sepse ka kaluar një kohë gjatë tashmë. Pra, edhe kjo mbledhje e Vjenës tregon që me sa duket edhe perëndimi po mundohet të krijojë një prioritet në veprimet e tij. Pra, i ka dhënë, si thua, numër 1 ose prioritet numër 1 i ka dhënë luftës kundër terrorizmit, pra është bashkuar edhe me Iranin dhe me Rusinë dhe me çdo lloj shteti tjetër që është gati të luftojë terrorizmin, duke tentuar të gjejë një zgjidhje, le të themi, kompromisi për sa i përket tranzicionit, pra largimit të Assadit nga pushtetit. Le të shpresojmë që zgjidhja
që është në plan të dytë, do të garantoj të paktën largimin e Asadit nga pushimi. Nëse do ndodhte kjo, të paktën do fitoj kohë dhe mundësi për të luftuar terrorizmin. Se thash, një nga mundësit për të zbutur ose për të situash për të qenë më të suksesshëm në luftën kundër terrorizmit është bashkëpunimi dhe bashkëveprimi. Duket se në gjithë këtë situatë, vendet arabike në vetvete, vendet e tjera të papërfshira në konflikt kanë një lloj indiferencë ose një lloj menjanimi. Kanë reaguar vetëm në momentet kur janë goditur, sikurse ishte rasti i Tunizis apo edhe rasti i Egjiptit, dhe kanë treguar se po din të reagojnë. Do duhej që Perëndimi të kishte një bashkëpunim më të fuqishëm në këto momente me këto vende. Flasim për vendet pasura, vende me fuqi ushtarake dhe shtetërore. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë lideri në natyrisht edhe Bashkimi Evropian, por që është më pak, si thua, i koordinuar se sa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke patur parasysh që Bashkimi Evropian ka ende problemet e bashkëndimit të veprimeve të tij, po them gjithmonë nga pikpamje relative. Ka shtete nga vendet arabe me të cilët ka marrëdhënie bashkëpunimi të fuqishme dhe si mund të thojmë që ka dhe veprime dhe të përbashkëta, si në planin e shkëmbimit të informacionit inteligjent, ashtu dhe të veprimeve kundër terrorizmit. Ndërkohë që në vendet e tjera ku ka pasur një pranverë, le të themi, arabe, ku ka pasur ndryshime të mëdha gjatë gjithë kësaj kohe, me sa duket ende nuk ka qeveri me cilat mundet të bashkëpunohet në atë nivel që kërkon lufta kundër terrorizmit. Por besoj ka dhe një element tjetër që duke qenë se në situash në përcaktimin e atyre që quhen terroristë në mënyrë implicite shpeshherë implikohet dhe feja ose fakti të qenit po ki shfrytëzohet lehtësimi feja në këtë rast. Sigurisht, pra. Prandaj dhe shpeshherë shumë vende nga vendet arabe, për shkak të fesë apo për shkak të etnisë, janë më indiferente apo më pak proaktive në këtë luftë kundër terrorizmit, përveç rasteve kur marrëdhëniet e shteteve të tyre janë, si thua, të shkëlqyera me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që vendet e tjera janë më skeptike dhe më të kujdesshme sepse shpesh herë ata nuk duan të kthehen dhe në objektivat të goditjes së akteve terroriste. Ndërkohë që Shtetet e Bashkuara dhe vendet e tjera, me thënë vërtetën, dhe Franca janë munduar e para të mos i japin asnjë lloj ngjyre fetare, po të keni parasysh edhe sot dhe prokurori që ka dalë ndarë është munduar të mos përveç analizëve që vazhdojnë mos ta kanalizojnë në këtë drejtim. Mos ta analizojnë, mos të të jenë shumë kujdesshëm në nxjerrjen e këtyre elementeve që lidhen me përkatësinë e tyre fetare, apo qoftë edhe me përkatësinë e tyre etnike, domethënë janë shumë të kujdesshëm, mos thonë që janë arabë, janë të fesë muslimane, kështu me radhë, për të shmangur çdo lloj debati i cili mundet të marrë dimension pastaj të paparashikueshëm. Zoti Islami, menjëherë ISIS ka shpallur festimet, Parisi në flak dhe vetëm pak orë më vonë ka sjellë paralajmërimin e radhës, do të goditet Roma, do të goditet Londra, Washingtoni, thuajse të gjitha kryeqytetet e vendeve perëndimore, por kërcënime nuk kanë munguar as për vendin tonë, për Shqipërinë, dhe unë këtu dua të ndalemi, sepse dihet kemi folur gjatë për masat që janë marrë në vendet e tjera tashmë. Edhe në Shqipëri kemi gatishmëri nga ana e forcave të sigurisë në këto momente. Është kërcënuar ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri nga një grupim i quajtur Brigadat e Kuqe. Duhet të besojmë në raste të tilla kërcënimesh se vërtet janë kërcënime që vijnë nga ISIS, apo ka element, mendoni ju, brenda Shqipërisë që shfrytëzojnë këto situata për të përhapur panik dhe terror? Para, për të qenë i sinqert, nuk dua të spekuloj me këtë gjë, sepse çdo lloj spekulimi mund të krijojë një panik dhe po të kesh parasysh sot, mbrëm dhe sot, në Francë edhe mediat kudo, elementi kryesor kanë panikun, ndonse janë munduar ta reduktojnë prapë gjendja psikologjike e francezëve, banorët të Parisit është e rëndë. Në shifrat. Pra edhe nxjerrja e shifrave është pjesë e një strategjie, ju punonin media, e një strategjie për të reduktuar maksimalisht panikun, është një ngjarje shumë e rëndë për thënë vërtetën, dhe imagjinojmë njerëz që sot ka qenë ditë e shtunë dhe praktikisht të gjitha shkollat janë mbyllur, njerëzit nuk kanë dalë, domethënë, dhe është vendosur gjendja e urgjencës që e quajnë ata, është një gjendje që është vendosur
Alfa Rouge, Alfa e Kuqe, kodi Alfa e Kuqe. Pa, është vendosur, do vendoset të hënën, fakt, gjendja e emergjencës ose gjendja e jashtëzakonshme, e cila është vendosur mbas luftës në Algjeri, domethënë kjo konsiderohet praktikisht luftë, gjendje lufte, domethënë mbas luftës kur ka qenë Franca e implikuar në luftën në Algjeri, pra konsiderohet një gjendje shumë e rëndë. Dhe në këtë kuptim, për të ardhur tek pyetja juaj, natyrisht Shqipëria është e rrezikuar në një aspekt tjetër, përveç, siç tham, targeve për të bërë për të krijuar një panik sa më të madh në një vend ku vlerat e demokracisë, pasi thua ata marrin përsipër që ne do godasim pikërisht aty ku është zemra e demokracisë, ku janë vlerat më të larta, shpesh herë atyre ju duhet të godasin edhe në pjesë të dobta ose më mirë ata i shfrytëzojnë pjesët më të dobta të këtij sistemi, sepse Shqipëria dashi pa dashi është anëtare e NATO-s, është kandidate për Bashkimin Evropian, ka qenë aleancës është arrestuar në koalicionin perëndimor. Perëndimor e kështu me radhë, edhe në luftën kundër terrorizmit ka qenë arrestuar, por është një shtet i dobët, domethënë, është një shtet që ka hapësira shumë të kollajshme për t'u penetruar dhe natyrisht mundet të shfrytëzohet pikërisht si një trampolinë e mirë ku mundet të përgatiten jashtë këtyre vendeve pikërisht sulme. Se, siç thash, ka antar nga 83 vende dhe shpesh herë sulmet përgatiten në këtë mënyrë. Nëse do bëhet në Francë, janë disa francezë që e njohin shumë mirë gjuhën, por ka dhe pastaj nga, si thua, mendjet ose trurit e tyre janë nga vendet që vijnë nga zonat e luftës. Shpesh herë kanë filluar tani të përdorin edhe nga këto vendet e tjera që i çojnë në zonat e luftës dhe njihen me psikologjinë e luftës dhe janë gati, si thua, të veprojnë me psikologjinë e luftës, pra në mënyrë të paparashikueshme. Kështu që Shqipëria është një vend që rrezikohet nga dy elemente. Para, për të kthyer në një trampolinë, sepse është një vend ku mundet të penetrojnë elemente. Është një port për në Europë gjithsesi. Është një port, jo vetëm port. Shqipëria është anëtare e NATO-s, domethënë duke qenë anëtare e NATO-s, duke qenë anëtare e BE-s. Jo flas edhe në aspektin territorial. Po edhe territorial, domethënë nga Shqipëria lëvizet lirisht tani me viza, kështu që domethënë është një vend që po të futesh në Shqipëri dhe me një shtet të dobët, domethënë shumë mirë mund të përdoret si trampolin për të futur në vendet e tjera në momentin e sulmit. Kështu që në këtë kuptim Shqipëria është e rrezikuar, domethënë. Dhe është një vend i varfër që shumë kollaj, domethënë, megjithëse rekrutimi nga ajo që po lexoja nuk lidhet me varfërinë, për shembull një nga vendet ku ka grupe të fuqishme ku përgatiten është Belgjika dhe në vendet e Afrikës ku ka 5 persona të arrestuar ditën e sotme. Po, domethënë sonte po dëgjoja që nuk është rasti i parë, janë shumë raste që pas ka një si thua, një mjedis ku përgatiten, si thua, pikërisht nga këta që bëjnë sulme në Europë, në Belgjik. Ata e shpjegonin me faktin që pas ka një legjislacion relativisht të butë Belgjika përsa i përket armëve të sofistikuara. Pra atje mundet të bëjnë dhe trajnime dhe mund të pajisen me armë sofistikuara dhe prej Belgjikës është shumë kollaj të kalohet në Francë, Gjermani apo vende të tjera. Po e thash më tepër për faktin që Belgjika është një vend i pasur, është një vend pra, por nuk do thotë që ka të bëjë vetëm me varfërinë, ose nga vendet për shembull e Afrikës Veriut, vendi që si që ka një trampolinë e mirë që ka Tunizia, megjithëse Tunizia është vendi më i civilizuar relativisht krahasim me vendet e Afrikës së Veriut dhe është vendi më pak le të themi islamist krahasim me vendet e tjera. Kështu që pra nuk është edhe feja, nuk është edhe pasuria, nuk është edhe arsimimi, por domethënë ata në mënyrë shumë inteligjente djallëzore studiojnë personazhe të ndryshme. Natyrisht që mjedisi i varfërisë mund të ishte njëri nga ata që mund ta studionin dhe të gjenin persona që janë të gatshëm, si thua, të bëhen militant të këtij shteti. Zoti Islami, falenderoj që ishit në studio. Faleminderit edhe për mendimet që ndat me ne.